Në korrik të vitit 1973, në portin e Durësit ka ndodhë një incident i rral, që për Fatomir ka lojë papasojë të rënda. Gjatë një sërviti i ushtarake me kadra siliruse në kushtë të afer të luftarake, një silur ka marrë gabim komandën dhe aksidentalisht ka hyrë në brëndësit të basenit të portit të Durësit. Nëse do të shpërthente, përveç dëmëve katastrofike në port, ajo mund të kryon të dhe incidente diplomatike për vendin. Qëlloj që e lika silurës është të nga kavo që gjendështë në fund të portit, dhe për të neutralizuar, është zhytur duke rëzikuar jetën e ti u shtaraku thoma rubia. Me fit që rdu ka ishë u shtarak me detyra komandusë në flot, kujton në librin e ti mi flotën luftarake, sa si gjatë operacionit e shmontimit të diegores luftarake si lures, thoma rubia i veshur me kostum zhytësi në thëllësi 8 metra e neutralizoi si lures që qëndron të në uj e gashme për shpërthim. Kanë kaluar rrë 25 vite që për këtë akt të rralë trimërije është heshtër. Bashortja Thomarubis, Fania, kujton për këtë rast. Në kohën që një marinar i dhanë urdhë për zjarë, i dhe shu, a i bje gabimisht dhe silura futet në kavot e portit. Aty që ishte rezikë, që ishte duke punuar. Kur vinë abdimati dhe i thonë që këshu këshu ka ndodhur, thoma i që faq vetë dëshiren. Dhe, dhe, dhe thot do fute mund dhe të asë bërthej. Vuri vetë në rezikë. Pa më thënë mua fare asë dinë gjeneve, fare në shpi. Vetë mu vejë dhe fut me pëllumbarë që e gjvidosi atë dhe ishte një fitore madhe. E një skandal në nërkomtarë se ishin gjitha një të uja. Do të gjithi shporti i dursit në erëthër me atë, me shpërthimin e silurës. Për thoma robin është shteshtur, jetimin e mbetur nga lufta që dursit në mori, që fëmi dhe edukoj dhe arsimoj. Dhe thomaj me oregjin nga Saranda, i qemi një qytetit, sytetit, sa gachem, që që i gachëm, që të sakrifikoj dhe jetin e ti për të. Kuj ka qenë fëmi vogël në kone luftës në Gjermani. Dhe ka i nga shpia, harroj rrugën, ato i një shofer, i ngarkon me protokale dhe i thot, po ti po qante. E merë, ma kejnë qonë shpinë tja, s'kishin fëmi dhe i thot, grua s'mon dhe ta, marim të fëmi dhe ta adoptojmë. Jo i thot, ajo, duke, duke do ishte një 7-8 djeqë. E morja i dhe e prujnë në jetimorën e dursit, i parin një jetimorën e dursit që ka qenë të dispanceria. Thomarobi e shëndar nga jeta 4 vitën më parë me dy në ndorë të vitit 2014. Një heroj vërtet që mbeti i panjohur nga qyteti ku jetoj e punoj, por që zduhet të mbedi gjithë një i tilë.